Kotopomi e Magjepsëse gjenden në Kosovë. Kështu duket nga lartë, gryka e Kaçanikut, e cila konsiderohet ndër më të bukurat në vend. Është pikërisht kjo trashëgimi natyrore e cila identifikon qytetin e bukur të Kaçanikut. Kjo hapësirë e gjelbruar me rrugë në formë gjarpërore ka një rëndësi edhe në aspektin gjeografik e atë historik. Gryka Kaçanikut që në mesin e grykave më të bukura të Kosovës, së bashku me grykën e Rugovës, grykën e Caraljevës, mirë po për nga rëndësia ekonomike edhe historike, gryka e Kaçanikut është shumë më e rëndësishme nga se në për grykën e Kaçanikut kanë kalu rrugë shumë të tërshme që kanë lidhë shtetin e Kosovës me Maqedoni, por edhe Evropën me Azi. Në për Kaçani ka kalu edhe rruga e Rimit. Ndërsa më vonë e kërulla e parë ndërtu për gjatë lumit Lepenc në vitin 1879, që ka lije Selanikën me gjësh vendet e Evropës perëndimore dhe qendrore. Ka kalu magistralja që lije Shkupin me Kaçanikët, me Prishtinë. Dhe si fundit, është ndërtuar edhe ura më e gjatë në Ballkan që e përshkon lumin Lepenc. Herë në të majtë, herë mbi lumin, në të djatë, herë mbi lumin Lepenc. Dhe thonë, dhe në hanë të lezët, këtë është ura. Në këtë gryk, gjendet edhe guri i shpumë, derisa gjeografi Reka shpjegon arsyen pse u emërtua si i tillë. Të quhet guri i shpumë, ku pamjen që e kemi mbrapa. Dikush mundet me pyetë, po pse, nga emri guri i shpumë. Guri i shpumë se ka qenë një tunel këtu, rruga ka kalu në para tunel, dhe përshonë u shpush kjo pjesë. Edhe ka kalu, ka rruga për Shkup. Mirë po, më vonë, ajo rrugë është prish. Reka apelon që kjo trashëgimi natyrore të ruhet dhe të promovohet sa më tepër në mënyrë që të vinë turistë edhe nga jashtë Kosovës. Ai ka përmendur investimin që po bëhet në këtë zonë në mënyrë që të rritet numri i vizitorëve. Tash po fillohet ose po tentohet që ishte një punë që janë duke u bërë që prap kjo rrugë të aktivizohet, krijohet një lidhje që edhe njerëzve të cilët nuk kanë mundësi me kalu në për qytetin e Kaçanikut, por vetëm për skaj saj për gjatë magistralës, tash do të jepet mundësia që përmes saj rrugë të hinë dhe të shirojnë këtë bukuri natyrore të cilat i ka gryka e Kaçanikut edhe guri i shpumë. Në këtë pjesë me përplot bukuri natyrore ka edhe një lëm i cili jashton magjinë kësaj natyre. Gjeografi ka shpjeguar se gryka e Kaçanikut e ka formuar edhe lumin Lepenc. Grykën e Kaçanikut e ka kriju lumi Lepenc, pjesën kryesore. Përveç krijimit nga fuqitë e mbrenshme, po i kanë qenë fuqitë e jashtme, të cilat fuqinë kryesore ka pas lumi Lepenc i cili e ka kriju. I cili ka një sasi të ujë dikon 8 metra në sekundë. Pra këto, ku gjendemi, po e sheni se lumi Lepenc e merë degën e saj kryesore të lumit në Redime, i cili është lumi vetëm i cili derdhet në dy detra, përmes Lepencit në detin e Gjë dhe përmes Sitnicës Ibrit derdhet në detin e Zi. Kjo veç jashton bukurinë grykës së Kaçanikut, vetëm këto të kishte pak kujdes më i madh që
ta ruajmë, mos të hudhim betorinë anta, edhe mos lejojmë ndërtimin ose futjen e gypave për përfitimin e rrymës elektrike, nga se ato po e shkatrojnë edhe ekosistemin lumor. Pos bukurive natyrore, ky vend ka një rëndësi të veçantë edhe në aspektin historik, me që ka pasur një pozitë përshtatshme geostrategjike. Rëndësia pra historike e Grykos Kaçaniku qëndron në faktin që kjo gryk historikisht ka shërby si penges për pushtuesit, e sidomos këtu e cekim periudhën e pushtimit Osman, në veç sa e përmendëm më herët që gjatë periudhës së pushtimit Osman, kjo gryk ka shërby si pik sulmuese nga kryengritësit shqiptarë, kundër ushtrisë Osmane. Këtë e dëshmojmë me faktin që shumë përshkrues të huaj e kanë përmend Grykën e Kaçanikut si vend ku është bën rezistencë e fuqishme nga kryengritësit shqiptarë. Unë e përmenda më herët arkeologën Artur Evans, i cili e përmend Grykën e Kaçanikut si ul lidhse mes Ulpianës dhe Shkupit, po gjithashtu ka qenë edhe një përshkrues frank Filip Kanje, i cili e përmend këtë gryk ku thot që rezistenca shqiptare ishte shumë e fuqishme. Rezistenca e shqiptare ndaj ushtrisë Osmane ishte shumë e fuqishme në këtë kohë. Po këtë rezistencë ne e shohim edhe gjatë periudhës më vonshme, sidomos është njohur betejë në Grykën e Kaçanikut e lëhequr nga Idris Seferi. Pra, rezistenca këtu ka vazhduar gjithmonë dhe mund të flasim prej kohës kur është pushtu Kaçaniku nga Osmanët në vitin 1392 e deri në vitin 1910 në rezistencën e fuqishme të lëhequr nga Idris Seferi, kjo gryk ka qenë penges e pakalueshme për ushtrinë Osmane. Në anën tjetër, kryetari i Kaçanikut Besimi Lazi ka në plan të bëjë më shumë investime në këtë pjesë. Sipas tij, për shkak të mungesës së infrastrukturës, kanë munguar edhe vizitorët në këtë zonë. Sa i përket investimeve në komunën e Kaçanikut, kam fatin e mirë mi u thonë sot se është viti i dytë që kemi një projekt dyvjeçar që po zhvillohet dhe shpresoj që këtë vit përfundon. Është një projekt që ka kosto diku 222.000 euro, i kontraktuar kompania ku do të bëhet nga baza këtu deri te maja e gurit shpum, do të bëhen shkallë që do të jetë një vend atraktiv për vizitor dhe shpresoj që do të jetë i frekuentuar. Përpos këtij projekti të nisur, komuna ka edhe një plan tjetër për t'ia bërë më të lehtë shkuarjen te Gryka turistëve. Sa i përket këtyre pjesëve të vizitave, sidomos te guri i shpumë, ka qenë më mang për shkak të terrenit të ashpër dhe çasja shumë e kufizuar në atë hapësinë. Dhe besoj që me këto shkallë që do të bëhen dhe një rrugë alternative që shpresojmë që këtë vit fillon, jam i bindur që do mundësoj qytetarëve të kenë një vizitë që është një vend jashtëzakonisht atraktiv për vizitorë. I pari kësaj komune shpreson që pas realizimit të këtyre projekteve të shtohet interesimi më shumë nga vizitorët për t'i parë këto pamje të veçanta.